rubrik miqtë e mi na ka mësuar që të shohim vajzat duke bërë punë të vështira burrash. Dhe ai stereotipi punë burrash ka shumë kohë në fakt që nuk ekziston më. Edhe para se të fillonte ky emision, ne e dinim të gjithë dhe shikonim plot gra e vajza që bënin edhe punë të vështira, nga ato që duan forcë fizike, por që ja dilnin në mënyrë të shkëlqyer. Domethënë nuk ka gjë në cilën ne mund të na konkurrojnë burrat. Absolutisht. Por sot vajzat më propozuan diçka tjetër në këtë rubrik. Dhe me të drejtë në fakt, për të vijuar atje ku e nisëm programin, vajzat thanë, mira në këtë moment nuk kanë rëndësi që ne të dalim në teren, të bëjmë punë të vështira, më të argëtojmë publikun, të tregojmë që bëjmë punëra të vështira. Madje nuk kishin dëshirë megjithëse kanë shumë miq të afërm, njerëz plot, figura burrore shumë të rëndësishme të jetës tyre. Nuk kishin dëshirë të flisnin. Kështu që kanë vendosur të thonë diçka tjetër. E nisim me shkrimtaren, e cila kalon goxha kohë edhe jashtë shtetit. Dhe duke parë dy botë, duke parë mënyra të ndryshme të respektimit të rregullave të ligjeve, mbase ka diçka të rëndësishme të vyer për të na thënë sonte. Jeta nuk është më e vyer apo më e shtrenjtë. Jashtë Shqipëria apo jashtë një kontinenti apo në një tjetër. Kudo që ku të jetoj një njeri, qoftë në një rrethin, në një fshat, në një qytet, në kryeqytet, duhet ta doj jetën shumë. Duhet ta ketë mendjen e tij ose mendjen e saj prezente dhe të doj ta vlerësoj shëndetin që ka dhe të kuptoj bërçsinë e jetës, sepse jeta është shumë e brishtë. Neve vim në një formë, jemi të brisht kur vim në këtë jetë, po gjithashtu të brisht jemi gjatë gjithë jetës. Dhe nëse ka një moment ku nuk duhet harruar pushteti që kemi dhe brishtësia e vetes sonë dhe e njerëzve të tjerë, është kur kemi pushtetin që të bëjmë diçka për ta çuar dëm jetën tonë dhe jetën e tjerëve. Kur jemi duke i dhënë makinës, kemi një pushtet të jashtëzakonshëm, jo vetëm mbi mjetin që drejtohet nga lëvizja e duarve në timon, jo vetëm mbi atë, kemi pushtet mbi jetën tonë, kemi fuqi mbi jetën e njerëzve përreth, qofshin ato në makina, qofshin ato duke ecur. Nuk duhet në nënvlerësuar forca që ti ke blerë me vetë paran tënde, ajo makinë, dhe nuk duhet nënvlerësuar forca që ke këtu për të fokusuar dhe për të qenë i përgjeshëm. Sepse nëse e bën këtë nënvlerësim, mund të kthehet mbrapsht në një formë ose në një tjetër. Prandaj është shumë e rëndësishme që të mos harrojmë në njëkohësisht edhe brishtësinë e jetës, edhe pushtetin që kemi mbi jetën tonë dhe të tjerëve. Sa herë në fakt, këto ditë, e kemi vënë veten brënda asaj makine që mori 4 jetë. Të gjithë unë djemë brënda asaj. Sa herë kemi vënë veten dhe kemi fajsuar, ndëshkuar veten, pse duhet të egzistojnë raste si a ideali pa fajshëm në velipoj, që shkoj të punon, të që zgjodhi punën si rrugën e ti. Dhe jemi ndjerë të pafuqishëm. Me gjitha të, jeta vazhdonë. Dhe ne kemi njëri tjetrin, kemi fëmijët, kemi plot fëmi që duen edukuar, e që duen quar në rrugën e duhur për të dashur të parën jetën e tyre dhe pastajtët të tjerëve, qofshin këta të njohur apo të panjohur. Xhensiles, kur folëm bashkë në telefon për këtë pjesë, e ndjeva ashtu si të gjithë ne, po ndoshta artistët e kanë pak më të theksuar ndjeshmërinë dhe prandaj dhe e ndikojnë publikun me gjërat që bëjnë, me artin e tyre dhe me atë që thonë. Dhe të falenderoj që zgjodhe në këtë rubrik të mos bësh
buj me një pun të vështir burash, veshur diku me një palpaliceta duke rahur diçka me çekiç. Por zgjodhe armën e fjalës. Fjalën. Fuqinë që ke si një vajzë, si një artiste shumë e ndjekur në çdo aspekt, edhe në rrjetet sociale, edhe në ekran dhe kudo. Ti japësh një mesazh për të gjithë që na ndjekin. Se ndoshta kjo fjalë mund të ndikojë që ngjarje të tilla të mos përsëriten. Nuk është më rëndësi nëse je burr ose grua. Ne kemi një detyrë shumë të rëndësishme. Të jemi të përgjegjshëm për jetën tonë dhe për jetën e të tjerëve. Ta duam të mirën e të tjerëve ashtu siç duam edhe të mirën tonë. Kjo vlen për të gjithë ata djem të rinj, që siç e duan nënat e tyre ata, dhe nënat e të tjerëve i duan fëmijët e tyre po një lloj. Kështu që jo vetëm djemt, po edhe femrat duhet të jenë të përgjegjshme dhe të mbrojnë jetën e tyre dhe jetën e tjetrit. Në mënyrë absoluta. Që të mbrim në destinacionin ku jemi nisur. Që të mbrim në destinacionin ku jemi nisur, dhe ne dhe ata. Dhe të tjerë. Bukur. Ju falenderoj për emocionet, për mesazhet, të cilat janë përcjellë në publik me emocion dhe me forcë në të njëjtën kohë. E për t'ju kthyer përsëri momenteve të vajzave, ku jo vetëm në rubrikën e parë, ku ato flisnin për njëra tjetrën, po edhe kur flisnin për veten e tyre, tjetra reagonte dhe mbështeste dhe shtonte diçka për suksesin e shoqes. Po unë dua që nuk e prekëm pak aty te suksesi i, kur folëm për suksesin e Aldës, ta prekim pak tani. Mezi po pres tani të na tregosh se si janë yjet për ne në këtë periudhë. Një dash dhe një britsjap. Këtu përballë ke shoqen e ngushtë dash dhe moderatoren që e njohë para ca ditësh në telefon dhe sot që u njohëm publikisht britsjap. Por një britsjap i rritur nga një nën Luan. Shumë e fat që i rritur nga një nën Luan, sepse siç e tha dhe Xhensiles, në përgjithësi Luanët njihen për kreativitet dhe gjithashtu drejtojnë fushën e fëmijëve. Drejtojnë fëmijët. Një sekret tjetër? E kam dhe vjerën Luan. Ua. Pas ke një karm shumë të mirë, një, domethënë, energji shumë të mirë për rreth teje. Ne faktikisht sot jemi veçanërisht shumë të ndjeshëm, sepse jemi dhe në një hënë në shenjën e peshqve, cila rrit imagjinatën, kreativitetin dhe ndjeshmërinë dhe sensibilitetin. Që do me thënë kjo? Kjo do thotë që neve arrim të ndihem më shpejt atë mënyrë se si ndihet dikush, dhe gjithashtu jemi më të vetëdijshëm mbi ndjeshmërinë e çdo gjëje, mbi brishtësinë e çdo gjëje. Jam përballë dy shenjave kardinale që duan të drejtojnë. Mund të them, e nisim me shenjën e parë të shenjave. Dhe jo rastësisht të parën. Jo rastësisht të parën. Dielli që përfaqëson vetbesimin edhe edhe shpirtin gjithashtu, ndjet jashtëzakonisht shumë rehat të shenja e dashit, shenja e zjarrit, shenja e parë dhe e jep bollëk. E mendoj shpesh kur përmendur, kur mendoj për dashët, mendoj që drejton fytyrën dhe shpesh dashët kanë fytyrë shumë të bukur dhe gjithashtu zë shumë të bukur. Dhe kjo është një ditë e sotme ku gjeni dhe në përgjithësi si e them si dash, është veçanërisht shumë e ndjeshme se zakonisht dhe pak dhe më nostalgjike se zakonisht dhe është mund të thoja, ja, sot është një ditë që cilës ti do futesh në një ambient ku do mund diskutosh mbi diçka që t'jep nostalgji. Ja ku u gjendëm. Po. Do të thon tani që po e them, është momenti që po e bëj matematikën e situatës, tani që më pyet. Kështu që të doli parashikimin gjeni për sot.